Jemi në hapësirën Mbrëmje ide këtu në Mbrëmje ABC News, me mua në studio është Tomor Alizoti, kësaj radhe në statusin e ekspertit me marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirë se erdhët në studio. Do të flasim natyrisht për gjeopolitikën, për ndërhyrjen amerikane në Siri, për një intervistë që ka dhënë ish drejtori i FBI-s ditën e djeshme, intervistë që ka tronditur dhe ka sjellë shumë reagime në mediat amerikane. Por fillimisht do të kemi një lidhje me Washingtonin, është Keida Kostreci, e cila na pret në ambientet e zyrave të zërit të Amerikës në Washington. Keida, të përshëndes. Përshëndetje Mirela. Në fakt e kishim projektuar që ta nisnim intervistën për të folur pikërisht për intervistën që ka bërë mjaft buj në ambientin mediatik të Shteteve të Bashkuara për ish drejtorin e FBI-t FBI-s, por në fakt do ta nis me një pyetje për lajmin më të fundit që ka dalë pikërisht nga zëri i Amerikës për Departamenti i Shtetit i ka ndaluar hyrjen në Shtetet e Bashkuara deputetit Tom Doshit dhe familjes së tij. Diçka më tepër rreth këtij lajmit të fundit? Po Mirela, në fakt, ky njoftim erdhi nga Departamenti i Shtetit orën e fundit dhe bëhet fjalë për një seksion të veçantë të rregullave të Departamentit të Shtetit, të cilët pengojnë hyrjen e personave që akuzohen për korrupsion ose që janë të përfshirë në korrupsion, hyrjen e tyre pra në Shtetet e Bashkuara. Dhe Departamenti i Shtetit në njoftimin e vet thotë se publikisht po e fut antarin shqiptar të parlamentit zotin Tom Doshit nën këtë seksion pra, për shkak të përfshirjes së tij në korrupsion të konsiderueshëm në thonjza. Sipas këtij seksioni të Departamentit të Shtetit, në rastet kur sekretari i Shtetit ka informacion të mjaftueshëm se zyrtar të huaj janë përfshirë në korrupsion të konsiderueshëm ose shkelje të mëdha të drejtave të njerëzit, ata individ dhe familjarët e tyre nuk lejohen të hyjnë në Shtetet e Bashkuara dhe në fakt këtu thuhet në njoftimin e fundit që jo vetëm zoti Doshi nuk lejohet të hyjnë në Shtetet e Bashkuara për shkak të kësaj arsye pra, por edhe bashkëshortja e tij Giovanna Doshi, vajza e tij e rritur Brianna Doshi, djali i tij i rritur James Doshi, si dhe fëmijët e tij në moshë të mitur. Ky pra është njoftimi i fundit të Departamentit të Shtetit, Mirela. Dakord, natyrisht është një lajm që do të elaborohet më tej këtu në Shqipëri. Do të vazhdojmë tani me rrjedhën e asaj interviste që kemi projektuar që prej mëngjesit të sotëm për ju atje dhe mesditës këtu tek ne. Një interviste e James Comeyt e cila tash më duket se sado që ish drejtori i FBI-s të përpiqet që të shmanget përsëri, ka shpallur luftën publike, si themi, mes tij dhe presidentit Donald Trump. Po, është krejt e pazakont që një drejtor ose ish drejtori i FBI-s të flas kaq hapur, pra të akuzoj kaq hapur dhe të shaj, nëse mund të shprehemi kështu, kaq hapur presidentin e Shteteve të Bashkuara. Kjo është e pritshme me librin që do të dalë nesër, por u bë edhe më e qartë me intervistën e djeshme në televizionin ABC, ku zoti Komi e quajti zotin Trump të papërshtatshëm për të qenë në këtë detyrë pra të presidentit të Shteteve të Bashkuara, ku ai foli për disa nga takimet që kishte pasur me të, për ato që sipas tij presidenti Trump e kishte kërkuar, që ishte besnikëri, siç tha zoti Komi, e krahasoi atë me një bos të mafias pikërisht sepse ai kërkon nga njerëzit me të cilën punon besnikëri, si dhe la të kuptohet se ai mund të ketë penguar drejtësinë me atë që i ka kërkuar zotit Komi, sipas zotit Komi në një nga takimet e tyre, pra që ta lër hetimin ose ta braktisë hetimin për ish këshilltarin e sigurisë kombëtare të shtëpisë së bardhë Michael Flynn. Në fakt, kjo intervistë konfirmoi atë që pritej nga libri, edhe siç thash është e pazakont nga mënyra se sa hapur shprehur zotit Komi, ishte e shumë anshme, ishin rreth 5 orë intervistë të përfshira në 1 orë dhe ishte shumë interesante pra për publikun edhe për Washingtonin sigurisht. Ka pasur një reagim të presidentit Trump, ka parasysh një Twitter të tij. Po, presidenti Trump edhe më parë në fakt kishte folur kundër
kundër zotit Komi, po në mesazhin sot në Twitter ai akuzoi atë zotin Komi dhe ish të vendës drejtorin e FBI-s Andrew McCabe për kryerjen e shumë krimeve. Në një nga ato reagime të shumta të Twitterit, të cilat ishin në vazhdën e mesazheve të mëparshme, ai e ka quajtur zotin Komi të neveritshëm. Ka thënë se James Comey deklaron se sondazhet kur Hillary Clinton kryesonte ishin një faktor për trajtimin e tij të emailave dhe sipas zotit Trump pikërisht për këtë arsye zoti Comey ka nxjerr lajmin për emailat e zonjës Hillary Clinton sepse ai ishte i bindur që do të fitonte. Kjo nuk pritet që të ndalet. Kështu që, do me thënë, me gjithmonë që është një luftë e hapur politike mes të dyve tashmë. Në fakt një luftë politike të cilën zoti Comey për aq kohë sa ka qenë në detyrë natyrisht që ka restriction, ndjes që e them në anglisht, pra që ka ato leva që nuk mund ta lejonin të ishte në qendër të politikës, por me intervistën e tij në fakt ai është akuzuar si nga republikanët si nga demokratët për standarde të dyfishta, sepse është përfshirë më së shumti në politikë. Po, në fakt, zoti Comey tha dje se ai absolutisht nuk do të përfshihej asnjëherë në politikë. Por me vendimet që ai ka marrë, ka qenë e pashmangshme që të ishte në qendër të politikës. Republikanët e kanë akuzuar për një anësi kundër zotit Trump, ndërsa zonja Clinton hapur ka thënë se deklarimet e tij për emailat e zonjës Clinton pat një rol në mënyrën se si e perceptoi publiku dhe madje edhe ridalja e tij përsëri duke thënë se po hetoheshin akoma disa nga këto emaila, demokratët mendojnë që ka bërë të mundur, ka ndikuar mjaft pikërisht për humbjen e zonjës Clinton. Kështu që, do me thënë, të dyja palët janë të pakënaqur me zotin Comey dhe kanë akuzuar për ndërhyrje politike. Dakor, ta mund të ose më saktë për një rol politik jo ndërhyrje. Qartë, a mund të shërbej kjo intervist për nisjen e një hetimi që mund të çojë mëtej edhe në vendosjen e presidentit amerikan përpara Kongresit, kjo intervist së bashku, sepse kam parasysh që gjatë intervistës Comey ka thënë jo vetëm që është i papërshtatshëm nga pikpamja morale Donald Trump për qenë presidenti i Shteteve të Bashkuara, por që ai ka shkelur ligjin. Pra, a mundet të shërbej kjo intervistë edhe nga një njeri si zoti Comey për të vendosur presidentin amerikan përpara Kongresit or impeachment, siç thuhet zakonisht në gjuhën juridike? Intervista në vetvete jo, ai vërtet gjatë intervistës së djeshme tha se pikërisht kërkesa për braktisjen e hetimit për zotin Flynn mund të përbënte bazë për pengimin e drejtësisë. Po në fakt analistët thonë se nuk ka ndonjë të re të madhe nga intervista për sa i takon argumentave pra që mund të shërbenin si bazë për procesin e shkarkimit të një presidenti, sepse të gjitha ato që thuan aty zoti Comey ka thënë gjatë kohës që kur është shkarkuar, që ka akuzuar zotin Trump, hetimi për Rusinë është ende në vazhdim dhe nuk ka pasur në një gjë të re dhe as nuk pritet as nga libri që të sjellë diçka të tillë që të jetë, si ta thuash, groundbreaking. Dhe përveç kësaj duhet kemi parasysh edhe procesin politik. Kjo mund të jetë e vështirë që të përbëjë bazë, por vështirësia më e madhe do të ishte se ta zëm se po merret një vendim pikërisht për shkarkimin ose për proces shkarkimi për zotin Trump, që deri tani nuk ka prova të mjaftueshme. Kjo do të hynte procesit politik. Demokratët do duhej që në zgjedhjet e këtij viti të kishin jo vetëm shumicën në dhomën e përfaqësuesve, por duhet të kesh 2/3 e senatit që të jesh në gjendje që të miratohet një kërkesë për shkarkimin e një presidenti. Kjo nuk ndodhi me ish presidentin Clinton dhe duket se do të jetë e vështirë që të ndodhte me zotin Trump në qoftë se nuk ka ndonjë informacion tjetër. Pra, intervista në vetvete dhe libri në vetvete mund mos jenë gjendje që ta përbëjnë këtë bazë. Do ta mbyllja lidhjen me ty Keida duke ju rikthyer lajmit të parë, lajmit të cilin e publikove nga Departamenti Amerikan i Shtetit për mos lejimin e hyrjes së familjes Doshit në Shtetet e Bashkuara. Jam kurioze të di ishte një informacion që erdhi në zyrat tuaja apo ju kishit një sinjal për ekzistencën e tij? Jo, ishte një informacion që ne marrim si gjithmonë me njoftimet publike të Departamentit të Shtetit. Dakor, faleminderit Keida. Faleminderit. Nuk ishte sinjalizim, por do me thënë korespondentët tonë.
Dakor, do doja që ta mbyllej fjalinë, ka shumë interes për ne. Vetëm kisha të them që ne gjithmonë i marrim këto njoftime dhe nga korrespondentet. Falenderit Keida Kostrecit, falenderoj ty, falenderoj zyrën e zërit të Amerikës në Shqip për lajmin që solle nga Departamenti Amerikan i Shtetit, njëkohësisht edhe për shtjellimin që bën për intervistën e ish-drejtorit të FBI-s. Isha në lidhje të drejt për drejt me Keida Kostrecin nga Washingtoni. Ne do të kalojmë në një hapësirë publicitare, por përpara, zoti Alizoti, do doja një opinion si politikan për lajmin më të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit. Keni ndonjë indicie është zyrtari i dytë i lartë që Departamenti Amerikan ka qenë ish kryeprokurori Lalla, tani është zoti Tom Doshit me familjen e tij. Shikoni një lexim paraprak të kësaj? Unë tani e mora vesh të studioj. Po, natyrisht. Unë nuk duhet parë, nuk kam asnjë koment për këtë, nuk mund të them dot gjë kush arsye, cilë është arsye, por në rangun e peshqve të mëdhej unë mendoj që ta nuk hyn te peshq të mëdhej. Pra, atë që dëshiroj unë, me që më thatë si politikan, apo dhe një pjesë e mirë e njerëzve që mund të mendojnë si unë, peshqet e mëdhenj në Shqipëri nuk janë të zotrit, asë zoti Lalla, asë zoti Doshi. Ky është koncepti im, pra e mbyll direkte. Qartë. Atëre, kalojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi në studio për të folur me zotin Alizoti kësaj radhe për marrëdhëniet e Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve në lidhje me sulmin e ndërmarrë javën e kaluar ndaj Sirisë. Kthehemi në studio, jam me zotin Tomor Alizoti. Si u duket klima politike, sidomos me këto lëvizjet e mbasdites së sotme, nesër jemi në prag të daljes së një progres raporti që me 99.9% për mos të 100% derisa ta kemi materialisht në duar, është pro hapjes negociatave. Duket që kemi bërë përparim në ato 5 prioritete. Si të duket, po nis kjo e hënë? Klima politike edhe ekonomike në Shqipëri është në sytë e mi është trisht. Do ishte një lajm i mirë, hapja negociatave. Negociatet janë gjithmonë një gjë e mirë për Shqipërinë, afrimi ndaj Europës, por e mirë është që afrimi shqiptar ndaj Europës të jetë jo fiktiv, por të jetë real. Pra, unë mendoj që Shqipëria nuk ka bërë një progres real. Dhe nëse edhe formati i vettingut, që dëgjova dhe vettingut në polici, më duket pak të fillosh purut nga pas, nga mbrapa. Realisht problemi i madh në Shqipëri është politika shqiptare. Politika në Shqipëri, unë kam punuar në institucionet e shtetit, të parët e institucioneve e shtetit, nëse mund ta them më popullorëshe, janë Perëndia. Pra dhe të fillosh vettingun nga njerëzit e vegjël, nga njerëzit thjesht që zbatojnë urdhët, që janë zinxhiri dhe hallka e fundit. Normalisht ata kanë problemet e tyre, nuk më bën një sens ose nuk më jep një besim në këtë lloj vettingu. Problemi i Shqipërisë, problemi i ndërtimit sistemit totalisht problematik, korruptiv, si në vjedhjen e votave, në vjedhjen gjithçkaje, në problemin në ngadalësimin e Shqipërisë është politika dhe politikanët e mëdhenj në Shqipëri. Nuk janë njerëz të vegjël. Dhe unë mendoj deri tani siç po shoh, shpresoj të mos jetë kështu. Unë do doja vetting në kupol. Nuk do doja vetting edhe në rastin e prokurorit përgjithshëm, me që ata është lakuar këto ditë, sepse edhe ai ka qenë njëri i vendosur nga politika në atë pozicion. Pra politika gjithmonë në Shqipëri, pra timi të ftohtë në analizë, ka tentuar të kapi institucionin më të rëndësishëm në një vend demokratik që është drejtësia. Çdo lloj krahu politik ka tentuar. Kurse këtë rast mendoj në rastin e sotëm, në qeverinë e sotme, është bërë fakt. Është bërë fakt, prokuroria është bërë e rrezikshme. Dakor, megjithatë sepse do të jetë një mbrëmje ku do trajtohet gjërësisht edhe ndalimi i familjes Doshi për të Shtetet e Bashkuara, zyrtari i dytë më i lartë në Shqipëria, është kjo një shenjë e curisë së reformës në drejtësi. Nesër marrim një progres raport, pra këto 5 prioritetet, mes të cilave është dhe lufta kundër krimit të organizuar dhe lufta kundër korrupsionit, sipas Këshillit të Evropës, është në përparim. Si e shikoni marrjen e këtij progres raporti? Do të jetë një kapital politik për qeverinë apo do të jetë një përgjegjësi për të? Unë mendoj gabimi jonë gjithmonë ka qenë që të gjithëve partive, të gjithë qeverive në Shqipëri që kanë tentuar hapje negociate ose drejtim proceset e zhvillimit dhe drejtim Bashkimit Evropian kanë quajtur një sukses të madh të tyre. Nuk është një kapital politik. As i partisë në pushtet, ajo do tentojë ta shfrytëzojë këtë gjë. Unë mendoj që Shqipëria reale, ku ne jetojmë dhe banojmë, nuk ka progres. Shqipëria nuk ka progres. Shqipëria është më e varfër se disa vite përpara. Shqipëria është më kriminale sot. Në Shqipëri patëm një rast që u zhduk nga mediat, u zhduk nga skena televizive apo nga skena e vëmendjes shoqërore, rastin e kapjes gati gjysmë toni kokainë. Ne nuk kemi identifikimin e bosave drogës në Shqipëri. Jo. Njerëzit që ikën, njerëzit... Shikoni, nëse merrni të gjithë vendet ku janë pjesë e trafikut ndërkombëtar, pra edhe vendet që janë më brutale, si dhe Kolumbia dhe Meksika dhe Italia viteve përpara, bota ose policia ose prokuroria ose aparatet që merreshin me identifikimin e këtyre individëve
kishin të afishuar apo kishin të nxjerrë në pa, në media, bosët e mëdhenj të drogës. Në Shqipëri nuk ka ndalë asnjëherë. Ne nuk dim në Shqipëri kush janë bosat real në Shqipëri që kryen trafik ndërkombëtar, nuk e dim këtë gjë. Dhe rasti kokainës, për ka shumë element rëndësishëm, u kapën disa njerëz pra këtu kapen gjithmonë të vejlit, dhe unë nuk do doja që edhe në vetin kapeshin të vejlit. Dhe mendoj, duke parë situatën e Shqipërisë, Shqipëria është në regres. Madje dikush, po tishte dikush ka pëse, do më thoshte, e shikoni ju këtë. Jo, është në regres. Shqipëria është në regres. Dakor, pra, po qofte edhe për geopolitik, ky raport, progres raporti, është pozitiv për Shqipëri. Është pozitiv, do ta vëri përpara përgjegjësisë këtë qeveri, sepse do të jetë më e ekzaminuar tash puna e saj, do të jetë më. Unë nuk mendoj që do ta vëri në para përgjegjësisë, sepse kjo qeveri një pjesë të votave saj, të pushtetit saj, e ka pikërisht nga produkti i drogës, sepse droga është një element që prodhon shumë financa, prodhon financa maramëndse. Prandaj është shumë i vështirë për të luftuar edhe në Amerikë dhe në vende shumë të zhvilluara, është një element tmerrsisht i vështirë për të luftuar. Nëse unë shikoj ministrin e Brendshëm nga një vend shumë problematik, nga një bashki shumë problematike, të deklaroj për dhënien e drejtësisë, për kapjen e njerëzve të rrezikshëm, nuk më rezulton në Shqipëri. Në Shqipëri kapen vetëm njerëzit, pra Shqipëria ka 2 standarde gjykimi. Policia është shumë efikase, prokuroria është shumë e shpejtë, aq e shpejtë se kalon dhe caqet ligjore të saj bashkë me gjykatën për të kapur disa njerëz që protestuan para 2 javësh, që ishte rasti i Kuksit, ose 1 javë, ama shumë ngadaltë për të identifikuar bosat e drogës, për të identifikuar problemin real në Shqipëri. Dhe këto janë fakte. Mos ta shohim në mikro, thash ta shohim në makro. Edhe në makro. Duhet për geopolitik që kjo pjesë e Ballkanit jetë pjesë e Bashkimit Evropian, sepse ndoshta janë dhe ekuilibrat më të mëdhenj se kaq, të cilat janë në një test. Na vlen kjo ne? Për ne, është e vlefshme. Shiko, unë bëj pjesë nga ata, ose mendoj që bëj pjesë nga ata njerëz që afrimi jonë me integrimin evropian është gjë e mirë. Dhe në qoftë se pozitë do të përdori për kapital, le ta përdori, ne si opozitë, ky është mendimi personal, duhet ta mbështesim, hapja procesit të integrimit është rëndësishme për Shqipërinë. Por Shqipëria duhet zhvillohet realisht, nuk zhvillohet vetëm hapja negociatash. Dhe le ta marrin mirë qenë sikur jemi pjesë e BE-s. Prap nuk e ndryshon situatën tonë brenda Shqipërisë. Dakor, është krejtësisht një qendrim opozitar, e kuptoj. Jo, po është real. Dakor, duke folur pak për geopolitikën, sepse pati zhvillime mbasdiktja e sotme të cilat na spostuan pak. Si shikoni ndërhyrjen amerikane në Siri, amerikane me aleatët, kanë parasysh është ka Britaninë, ka dhe Francën në krah. Pavarësisht Gjermania është asnjë anse. Si e shikoni? Gjermania ka mbështetur parimisht, po nuk ka marrë pjesë në logjistikën e bombardimit dhe ushtarake. Unë mendoj që ky ishte një akt simbolik. Në terrenin lidhje me Rusinë nuk ka përndryshuar diçka, ky ishte një akt simbolik për pra vetë Trumpi brenda Amerikës tregoi që duhet, nëse i referohem një senatori republikan, Graham, thotë që Trump duhet të tregoj përfundimisht, të një emision i famshëm Fox and Friends, duhet të tregoj përfundimisht që është sherifi i Amerikës, pra duhet bëhet serioz dhe fjalët që i thotë ti mbaj, pra të godasi. Trumpi kishte nevojshme dhe brenda Amerikës të merrte një akt, sepse kishte disa herë që e përmendte këtë gjë të tillë. Ky është edhe një akt simbolik për dhënë një mesazh i cili është një akt për tu vlerësuar që në botë diktatorëve të formatit të tillë si Asadi e të tjerë si ai, në moment që përdorin armë të shkatrimit në masë, ju duhet shuar një sinjal i fortë dhune. Por mendoj që mbetet në formën e simbolikës. Ja vlen, sepse pa dashur t'ju ndërpres mendimin, por Obama në fakt tentoi 2 herë. Tha, në qoftë se kalon vinaku që unë do të godas, nuk goditi. Ndoshta për sa i përket votuesit amerikan, ky ishte një zhgënjim, sepse një president duhet të mbajë fjalën. Por ndoshta kjo mbajtje e fjalës prishte disa ekuilibra më të gjerë se sa vota e brendshme. Mendoni që ja vlente kjo ndërhyrje e Trumpit thjesht dhe vetëm për të thënë që unë jam burri fjalës? Shikoj, unë mendoj që Obama ishte një president shumë karizmatik, po tepër i dobët. Pra një president që Europa dhe një pjesë e madhe pritën me bujë të madhe mbas kohë luftës së Amerikës, një president ekselent në të folur, pra me një sharm brillant, por ishte një president i dobët. Amerika në kohën e administratës Obamas humbi shumë terren politik në jashtme. Amerikanët mund të ishin deciziv në linjën e mesme, sot nuk janë më. Sot rasti i Sirisë amerikanët nuk e zgjidhin dot më sepse aty janë rusët. Dhe rusët janë stacionuar fuqishëm në Siri. Pra është e pamundur, edhe aktet të tilla dhe bombardimet të tilla janë thjesht një format simbolik, nuk ndryshojnë dot situatën e terren, sepse ju dha hapësirë rusëve dhe nëse Obama me atë kohë do të kishte reaguar qoftë dhe për Irakun, qoftë dhe për të qenë më afër Iranit, që të intervenonte në Siri, situata nuk do ishte e njëjtë sot. Unë mendoj që ajo lloj mentaliteti politik që mund ta gjykojnë politikën e jashtme vetëm unë, po dhe shumë ekspertë amerikanë dhe europianë mendojnë që i lanë terren Rusisë, sepse të shpjegojmë për publikun pse Rusia sillet në këtë formë. E kemi thënë, Rusia nuk është një superfuqi.
Rusia është një fuqi e mesme, është një vend me një ekonomi të dobët, është një vend me buxhet më të ulët se Italia dhe nuk përballon dot konflikte të gjata me përmasa të mëdha sepse kërkojnë financat marramendse. Kështu që Rusia ka gjetur një element ku është Siria për të destabilizuar, për të qenë faktor dhe për të qenë në bisedimin në tavolinat e bisedimeve botërore. Pra kjo është mënyra e vetme e saj. Rusia nuk ka rrugë tjetër, por amerikanët dhe Obamës nuk duhet të lejonin që ato shtrijë kaq thellë në lindjen e mesme dhe në Siri, sepse ka dhe një element problematik në Rusi, në lindjen e mesme. Madje edhe Arabia Saudite, e cila është një aleate e mirë amerikanëve, po mendon dhe një marrëdhënie të mirë me Rusin. Pse kjo? Sepse ato janë vende autokrate. Dhe në rastin e Mubarakut e panë që amerikanët e patën aleat të vjetër Mubarakun dhe lëshuan në rast krize. Kurse rasti Putinit, i cili po e mbështet Asadin deri në maksimumin e tij. Kështu që ky mund të jetë i frikshëm një model i autokratëve rreth Putinit. Dakor, mendoni që në fakt Trumpi ka pasur aleat të padiskutueshëm Britaninë dhe Francën, Gjermania i ka mbështetur, por jo me logjistik. Dhe Britania dhe Franca drejtohen nga dy njerëz që janë të rinj për petkun e rënd të presidentit dhe të kryeministres, pavarësisht se zonja May ka një përvojë, ka një jetë politike, gjithsesi ishte një kryeministre e sforcuar. Kemi parasysh Brexitin, tërheqjen e paraardhësit të saj. Duket sikur është kjo politika e re dhe tradicionalja po nguron për t'i dhënë një formë të një përplasje për luftë asaj që po ndodh në Siri. Jo, mendoj që May edhe anglezët nga një shumë qartë, është krijuar një ide ose një koncept në Europë që Rusia ka tepruar. Pra, Rusia ka kaluar cakun e vijën e kuqe, Rusia, e tham dhe edhe rithemi prap, jeton bashkë me Putinin në nostalgjin e superfuqisë, nuk është më e tillë, do të rikthehet në bisedime si një forcë e madhe dhe këtë e prodhon nëpërmjet konflikteve që prodhon. Ekonomikisht nuk prodhon. Nga ana kulturore nuk është më modeli i botës si dikur në formatin lindor. Ajo tenton të provokojë, të tensionojë, që të marrë një peshë të rëndësishme specifike në politikën e jashtme. Pra të bëhet dhe ajo policia e botës si rasti amerikan. Dhe në rastin e Anglisë, ku janë helmuar disa herë ish agent rus në Angli, anglezët menduan që Rusia ka arritur vijën e kuqe, ka arritur kulmin. Të njëjtin mendim kishin dhe francezët, që në to ka pasur më pak, dhe morën këtë nisëm për i dhënë një shenjë, një simbolik Rusisë. Por ky akt mbetet një akt simbolik. Kjo është pra, nuk ndryshon. Mendon që do të ketë një përballje, ndoshta dakor t'i lexojmë kështu fuqinë ruse sepse kështu janë shifrat dhe kështu janë faktet. Por mendon që rusët mund të ketë një bluff dhe të hynë fuqishëm, megjithëse ata insistojnë që nuk ka provat, madje ata edhe filmimet për përdorimin e armëve kimike i shohin të inskenuara. Kjo është pjesë e propagandës ruse. Pra rusët gjithmonë kanë me që një pjesë e madhe sot që janë në qeverinë ruse, në shtetin rus, janë pjesë e SHBA-s. Edhe ai lloj dikasteri ka një prodhim masiv të lajmeve falso. Nuk mund të prodhosh argumente si në një vend të shtetit drejtës, kur ai vend është në luftë. Dihet që i vetmi individ, i vetmi person që prodhon këto armë kimike është Asadi, i cili ka prodhuar edhe një herë, i ka përdorur edhe një herë, por rasti më domethënës është sepse rusët janë ata që e bllokojnë në OKB vend veton në rastin e inspektorëve ndërkombëtar, të cilët duan të inspektojnë bashkë dhe me ekspertë rus që shikojnë nga buron ku janë fabrikat e prodhimit të armëve shkatrimit të mas. Pra, rusët janë pozicionuar sepse rusët nuk ka rrugë dalje tjetër. Rusët duhet të mbrojnë Asadin. Rusët janë interesantë seri vetëm me Asadin. Po iku Asadi, ikin edhe rusët nga skena e politike ose skena e zonës nxehtë lindjes mesme. Dakor, Turqia është një shtet i cili ka ndikim në rajonin ton, edhe tek ne në shtetin ton. Si e shikoni Turqinë në këtë konflikt? Dhe a mund të jetë një element që mund të prishë ekuilibra që mund të mbrijë deri në Ballkan apo jo? Unë nuk mendoj, me që folëm për Ballkanin, ne duhet bëjmë një gjë kujdesu para si Kosovës, ne nuk duhet lejojmë që lufta politike e Turqisë të mbartet tek ne në Shqipëri apo në Kosovë. Kjo do ishte papranueshme, kjo do ishte një gafë e madhe. Pra kryeministri aktual bën gafa, po duhet të ruhet në këto lloj gafa sepse në politikën botërore në arën ndërkombëtare këto janë gjëra të rrezikshme. Është e gabime që ndodhi në Kosovë dhe nuk duhet ndodhi më. Unë mendoj që Rusia bashkë me Turqinë dhe bashkë me Iranin po mundohen dhe po tentojnë të japi një zgjidhje të vetë me krizës, pa përfshirjen e Amerikës, por mendoj që nuk do jetë një zgjidhje afatgjatë. Do jetë në lindjen e mesme prezente do janë dhe do të jenë më fuqishëm amerikanët. Patën një kohë pauzë që ju kushtoi dhe Sirinë do ta kenë
pothuajse do ta kenë të humbur, sepse pa çështjen e Rusisë nuk zgjidhet Siria. Pyetja e fundit, po kjo e hap lojën geopolitike e çon në rang botror. Është në prag të takimit me Kim Jong-ilin, në mos gaboj. Kim Jong-un. Kim Jong-unin, se i referojmë teatrit. Mendoni që është një lëvizje taktike e Trumpit për t'i treguar atij njeriu të cilin bota mund ta marrë qesharake etj, por që është një njeri shumë i palexuar dhe liderët që nuk i lexon dot janë më të rrezikshmit? Mendoni që Trumpi e bën gjithë këtë historik për t'i treguar që shiko se ke përballë njëri të fjalës së mbajtur? Unë mendoj që këtu në mes kanë hyrë kinezët, sepse kinezët Trumpi ka marrë një lloj nisme për të dëmtuar Kinën nëpërmjet taksës importit të mallrave kinez. Pra janë kinezët, sepse po shikoni edhe vizitën e Kim Jong-unit në Kinë, janë kinezët të cilët duan të qetësojnë situatën dhe rasti Kim Jong-unit, njerëz të tillë, diktatorë të këtij formati, janë goxha taktik, goxha racional ato që bëjnë, por duan të shesin në arenën botërore sikur janë njerëz të çmendur, sepse vetëm të çmendurit mund të përdorin një armë të tillë bërthamore. Pra është një lloj skenimi, ai është i detyruar më shumë sepse të përdori këtë lloj formati, të ulet negociata me Amerikën. Amerika ka qenë e suksesshme në koncept, në mendimin tim, në politikën e jashtme, kur konservatorët kanë treguar qartë fuqinë e saj, potencialin e saj dhe kanë qenë, nëse u kujtoj një rast dikurshëm në kohën që ishin demokratët në pushtet dhe më vonë erdovinin republikanët, kur u kapën peng diplomatët ambasadës amerikane në Iran, që u mbajtën për disa vite. Në moment që do vinte Reagani në pushtet, në fuqi, deklaroi që nëse ata nuk lirohen, Irani do mordohet, dhe ata u liruan kur disa javë. Pra, unë mendoj, kjo nuk është ndonjë gjë e mirë, por mendoj që politika, i rri kësaj tezët politikës botërore, e cila është duhet të jesh i fuqishëm politikën e jashtme që të marrin seriozisht. E kuptoj. Unë ju falenderoj shumë zoti Alizoti për gjitha idetë që ndat në studion ton sot, siç e thash një mbasdite me lajme, përveç faktit që mund të trajtojmë edhe tema. E bëm shumë globale, shumë botërore. Shumë globale, nisëm nga Shqipëria dhe mbaruam në Kore.